gjatë punës, nuk duhet kurse si të reflektohet te publiku. Unë ndaj këtë mendim. Sepse, kjo është një shembull krahasues me rastin të cilin e spjegova, se votimi ka zgjatë, do të thotë, nga ora 10 deri në ora 11 e gjysë natës, 10 ditës 11 e gjysë natës. Do të thotë, 13 ore gjysë. A do të ishte parim për mua, si kryetar trupi gjykuos në atë kohë, që të dilja publikisht dhe të shpjegoja vujtjet ose peripetit të cilat i kam pas në gjatë kohës së votimit lidhur me atë rast. Jo, edhe nuk kum leju. Bilëm kujtohet shumë mirë në atë kohë për këthyrë se trupi gjykuos ka qenë Zonja Vjosa Osmani, tash presidente e Republikës tonë, atër ka qenë një vajzë shumë e re, shumë ambicioze dhe një përkthyes se shkëlqyeshme. Kështu që as ajo, as unë, as kërkush nuk ka publikue, edhe pse ka mujt shkruaj libër lidhur me atë ngjarje e cila ka. Megjithatë mund të themi që Zonja Osmani sot si presidente ka qenë ka parë drejt për së drejtë një rast të krimit të luftës. Absolut, komplet. Të nga vendosja. Tan kohës ka qenë presidente, ajo ka përkthyer. Mes trupit gjykuës, neve, shqiptar, edhe gjyqtarit ndërkombëtar. Edhe i ka pa, edhe levizjet, edhe vujtjet, edhe mundimet të cilat i kom pas i kryetari trupi gjykuës. Presionet të cilat i kom pas në të ku. Pas një arru kemi publikua, i kemi mbajt në bez veti. Ky, sepse kjo është parimi i votimit, parimi i vendosin limën dhe qështje madhore. Me gjithat këto parimi...